Në takim në zhvilluar me banor të Saukut, Belind Këliç shpreu bindjen se programi i tij për ndryshimin e Tiranës do të votbesohet nga të djathët dhe të majtët. Kjo pasi për Këliçin, platforma e tij me në fokus luftën kundër korrupsionit është në shërbim të çdo qytetari, pavarësisht bindjeve politike. Ka bë shumë buj një poster që un kam nxjerr. Për çfarë kam bën? Për të folur për korrupsionin që sfidet kurrë në media. Për Erjon Velin, që nuk flet njëri për korrupsionin e tij, politikani më i korruptuar që mund të jetë në Ballkan. Dhe për të rritur vëmendjen për këtë çështje. Duke prezantuar projektin për transportin publik falas, uljen dhe zerimin e disa taksave, nën kalimin tek sheshi Skënderbej, Këliçi tha se plani i tij për Tiranën po sulmohet për shkak se të gjitha parashikimet janë nën kosto. Ndërsa kundështari i tij Veliaj për Këliçin vjen në gar pa program dhe pa asnjë premtim të mbajtur. Shifni kullën e sahatit pa kulla, shifni projekte 3D të bukura, shifni shkolla që nuk ekzistojnë, shifni çerdhe dhe kopshe që nuk janë pjesë tu. Ju thohet tallet me ju, ju thohet keni 24 orë në ditë ujë të pishëm. Flitet për një Tiranë që nuk ekziston.